Cili do të ishte urimi yt për festën 28 nëntorin për të gjithë shqiptarët? Pikëpari i gjithë shqiptarëve i uroj 28 nëntorin, ditën e flamurit, përndryshe nishin e 4 vjetorin e pavarësisë. Tregom kështu që sa vite ekziston Arkusi? Arkusi, do me thonë, ekziston që 3 vite që miret me punime, nërsa si restorant është hapur që 1 muaj e gjysëm me 13 tetorin. Jeni përfolur si një ndër restoranet më të mira në rajon. Çka e veçon Arkusi nga vende tjera? Arkusi nga vende tjera e veçon ambienti. Arkusi, do me thonë, mirë këpërret ambient familjar. Po kuzhina? Kuzhina është kuzhina mediterane, kombinuar me kuzhina balkanike. Po siguria e faktikisht klientave të cilët ju vinë dhe mikpritja e mysafirëve nga personeli? Siguria është, do me thonë, në nivel të lartë. Dhe mikëpritja nga personeli gjithmonë janë të harmonishëm dhe mikëpritës ndaj mysafirëve. Sot kemi një mbrëmje, mirë po këtë mbrëmje do ta bisedojmë me kolegun tënd. Trego diçka më tepër rreth Arkusit. Me çfarë mbrëmje mirët, kush mund të më ardh, kush mund të më ardh? Po tash pasi që kjo është mbrëmja e parë që kemi organizuar për 28 nëntorin, presim domethënë të ardhmë shumë mbrëmje tjera të organizojmë. Me Kusaj përket ahengjeve apo ditlindjeve, organizon Arkusi ahengje të tila? Kemi poshtë, do me thonë, këndën për fëmijëve që organizojmë ditlindjet për fëmijë dhe TV-en për fëmijë, do me thonë, që argëtojmë fëmijët. Këllë me shdua me ta uru e 28 nëntorin dhe cilë do të ishte jurimi e jetë për të gjithë shukuesit tonë. Pikëpari, faleminderit shumë që më keni zgjedhë mu me mbojë intervjisë edhe po më vjen shumë mirë që jam në mesin e juaj, gjithashtu edhe në mesin e bashkëvendasve të minë Kumanov këtu. Si shpeshifni edhe atmosfera shumë mirë, janë me njës shumë zgjedhë në muzikën të cilët e pëlqejnë muzikën teme. Pikëpari, ja vuroj gjithë shikuzve që e shofin këto, po edhe ata që se shofin pra gjithë shqiptarve këtë fest matë madhën që e kemi, festën e 28 nëntorit. Me shpresje edhe vite tjera t'i presim me suksese edhe matë mëdhaja për kombin tonë, për familje të gjithë atyune që e shikojnë dhe për shëndetin e tyre. Ju faleminderit në emër të tyre. Dua të pyes çfarë tani diçka tjetër. Sa shpesh këndon në Kumanov? Nuk këndoj shumë shpesh. Kur vi me qef, do me thonë me qef maj, si ky restorant i Arkus nuk kemi pas në maherët. Falë Zotit që erdhë një investoj, do me thonë, kësi restorani kashtë madhe, naftoj neve, është hera parë që i mbanë muzikë live, këtu naftoj neve, edhe mërë shumë mirë që naftoj, nuk mbajmë shpes, do me thonë, rralë mbajmë, po shumë mirë bëhatë, kërë bëhatë, me që. Për gjëndat këtë 28 nëntor të performoni në Kumanov, pse nuk deshte që tërkon, apo vetëm pikërish për Shakht Arkusi? Jo, në edhe qytete tjera, do me thonë, tjera herë, tjera vite kena bo edhe në qytete tjera, si përshemë në Prishtinë, Tiranë, edhe në qytete tjera të Kosovës, po këtë herë kë ishte ma i Zoti dhe natiri ma herët. Sa din Kumanovart me qmu muzikën e Mirfeld Shqipë? Shumë, me që, edhe pse unë jam i këtu i të zdu mi livdu shumë, po shumë e qmojnë muzikën e Mirfeld Shqipe, edhe unë e kom dalë për tëne, do me thonë jam rritë me muzikët mirë, edhe shumë, do me thonë shumë e qmojnë. Mos që marrë dhe në shumë kohë dhe shumë faleminderit që po kontriboni për muzikën shqiptare. Faleminderit e për juve që për dëgjoni muzikën shqiptare, unë atë detyre e kam, atë profesion e kam, po vjen mirë që ju pëlqen njerëzve si ju, shpresoj që edhe shumicës kam i pëlqyer edhe tjerë. Shumë vërtet. Faleminderit shumë. Faleminderit e për juve shumë. Me që jemi në prag të festës 28 nëntorit, cili do të ishte urimi jetë për të gjithë shqiptarët të anë mbanë botës? Urimi im për të gjithë shqiptarët të anë mbanë botës dhe të jetë urimi 104 vjetorin e pavarësisë Shqipnis, për sparit kemi së shëndet, kemi shnoshe rahat edhe gjithat mirat. Për shumë, sot kemi një mbrëmje e të cilët rallë herë ndodhen, jo vetëm Kumanov, mirë pa dhe gjithë andejnë e Shkopë, sa ka qenë e vështirë të organizojt një mbrëmje e tjilë? Po, drejten me të thonë, ka qenë edhe, nuk ka qenë shumë e vështirë, po kemi pas disa sfida, sepse për herë të parë Kumanov organizojt një mbrëmje për 28 nëntor, me konsultim me pronarin, patëm dëshirë t'i ftojmë Latino Bendin, edhe na si restoran i posa hapur, do me thonë, patëm dhe një sfit dhe ridiku, patëm pak vështërsi, po ja rritëm më në fund edhe organizum një mbrëmje madhështore edhe të mirë. Sa veta ka se përshra që gjdo tavelin është e mushër, për afërsisht sa veta du të me pasan të këto? Pasan të për afërsisht 250 veta janë, do me thonë se ka kati parë dhe kati dytë janë 250 veta.
Si fillim apo si keni thy aktën me këtë mbrëmje, besoj që edhe çdo mbrëmje tjetër keni me pas të tillë. Tregona diçka më shumë rreth mbrëmjeve të cilat keni në plan të organizoni si restoran. Po, gjithsesi do të bëjmë mbrëmje të ndryshme, faktikisht kemi filluar domethënë si mbrëmje e parë, edhe kjo keni sukses për neve, çta është i planifikoj për natën e vitit të ri kemi me pas. Pra mbrëmje do të ftojmë këngëtar eminent si për shembull Selami Kolonjën, këngëtar qer nga Shqipëria. Besoj se do të jetë fenomenal, edhe më shumë musafir do të kemi se sonte edhe do të ketë këtë rregull. Dhe me që nuk kemi të drejtë shumë e shumë të xhirojmë nëpër tavolina, pasi që jo çdo kush e ka lirin për me dalë përpara kameras, e gjeta më në fundin zotri i cili shpejt është lirin për me folë përpara kameras. Fillimisht më thoni urimin e juaj për festën e 28-torit edhe urimin nga ana jonë. Shfrytëzojmë rastin këtu t'i urojmë gjithë shqiptarëve këtë festë madhështore, ditën e flamurit, kështu posaçërisht gjithëve shqiptarëve, por posaçërisht shqiptarëve jashtë trejave të Kosovës edhe të Shqipërisë, kështu që Maqedoni, Kosovë lindore, Çamëri, diaspor gjithëve. Sa për ju pëlqen mbrëmja e Sandme në restoran Arkus? Është mbrëmje madhështore, kështu që falenderojmë si pikë spar këtë organizatorin e kësaj mbrëmje, do më dhonë pronarin e këti restorani, është restoran ekskluziv, kështu që nuk kemi, do më dhonë, kemi vesh fjallë miradije, kështë shërbim, këtë atë që dishka perfekt, është dishka gjithë së të sen. A më me të pytë sinqerisht, se s'po këse i njerës, a i kumano varë? Jo, na jemi preshevar, kështu që tradita jonë Latino Band nuk ka muzikë për me këcy. Inshallah mas një gjysë ore një ore do të fillojnë ata me muzikën tonë popullore, kështu që dhe me siguri që do të kërcejmë edhe në. Po kështu është gjithçka në rregull. A duk dyshojmë atë. Kështu që shpresoj edhe për një gjysë ore më bëhet atmosfera edhe më e ngrohtë. Duk dyshoj. Edhe na nuk kemi ardhur rastësisht në Preshevës, domethënë kemi kalu kufinin, po kështu dojmë e kallëzu se nuk ekzistojnë kufit mes shqiptarëve. Shumë e vërtet kjo. Edhe një pyetje për fund e kam, nëse herave të ardhshme do të ketë Arkus prapë mbrëmja, do të vish? Patjetër, patjetër, patjetër. Faleminderit shumë. Restoran ekskluziv. Cili do të jetë urimi et për festën e 28-torit dhe një herë urime nga ana jote? Faleminderit, urime gjithëve shqiptarëve, urime festën. Është një mbrëmje shumë e këndshme. Një harmoni jashtëzakonisht e mirë në këtë atmosferë. Edhe për investitorin që ka bënë një kariaçë të bukur, u ndjehemi shumë rahat. Edhe një herë urime festën. Yes.